Koncerti virtual i realizuar të shtu në një bot së bashku në shtëpi, blodhe 127.9 milion dolar për punojnësit e kujdesit shëndetësor dhe lehtësimin nga koronavirus, si pas Global Citizen. Performancat e transmituara globalisht organizuan nga Organizata Botërore Shëndetit dhe Global Citizen në bashkëpunim me Lady Gaga, e cila këndoj gjatë rrjedhës drejt për drejt 2 orësha. Djetra artistë të famshëm performuan në shtëpia ndërsa u strehuan në shtëpi gjatë pandemisë koronavirus, përveç Gagas, Taylor Swift, The Rolling Stones, Billie Eilish, Lizzo, Jennifer Lopez, Keith Urban, Jennifer Hudson dhe shumë më tepër u shfaqën dhe treguan mbështetjen e tyre. Nga gjithse 127.9 milion dollar, në total 55.1 milion dollar do të shkojnë në fondin e përgjigjes së solidaritetit COVID-19 dhe 72.8 milion dollar do të përfitojnë punonjësit lokal dhe rajonal. Global Citizen nisi fondin si përgjigje ndaj pandemisë së përhapjes së virusit muajin e kaluar. Fondi siguron që pacientët dhe punonjësit e kujdesit shëndetësor në gjithë botën të kenë qasje në teste dhe trajtim. Gjithashtu do të ndihmojnë në zhvillimin e një vaksine. Pas përfundimit të koncertit, Gaga ka thënë: "Unë jam shumë e përulur që kam qenë pjesë e këtij projekti." Gjatë transmetimit, ajo këndoi një interpretim të këngës Smile nga Charlie Chaplin dhe u bashkuan Celine Dion, Andrea Bocelli dhe John Legend në një harmoni katër pjesëshe të The Prayer. Diku tjetër në live stream, Shawn Mendes dhe Camila Cabello dhe një shfaqje duet me këngën What a Wonderful World. Stevie Wonder këndoi Bill Withers' Lean Me On dhe Lizzo këndoi The Change Is Gonna Come.